Shkolla e mesme Vllazërim Bashkim sot organizoi një shëtitje në bazë të plan programit shkollor nga lokacioni i pyllit të Pishave deri në molen e plazhit të madh. Ne nga televizionit e UTA ishim në përcjellje të këtij aktiviteti shkollor ku pam mësimdhënës dhe nxënës që ishin duke shijuar këtë shëtitje të tetorit në rrugët e Ulqinit. Profesori Islam Hoti për mikrofonin e televizionit ton u shpreh se është e rëndësishme të organizohen aktivitete të tilla sepse jepet mundësia të shihet Ulqinin nga këndvështrime të ndryshme. Sot kemi parapar ditë sporti, cross. Faktikisht kemi bërë një marshut prej hotelit Galeb deri këtu në kiçin e plazhit mall, Gjerana. Po shoh interesim. Sot kam parë numër të madh nxënësish edhe ajo tregon që është diçka e duhur, edhe në kohën e duhur. Këto janë të parapara me plan program, mendoj se janë shumë të mira, sepse krijojnë tashmë këtu një status tjetër në modelin e të shoqëruar, edhe modelin se si shihet vendi jon në këndvështrim tjetër. Po, pikërisht aty është qëllimi, që të kenë një mundësi tjetër se si duhet shihet vendi, se si duhet shikohet ose si duhet vizitohet të qymë në grup, duke marrë parasysh gjithë shkollën tonë bashkë. Edhe nxënësit shprehen se aktivitetet të tilla janë më së të nevojshme, sepse edhe nëpërmes tyre mësojnë, por edhe zhvillojnë kreativitetin e tyre. Ky lloj aktiviteti është shumë i rëndësishëm sepse është një gjë e cila na ndihmon neve si fëmijë, adoleshencë dhe si të gjithë profesorëve, pra është një sport i cili duhet të bërë gjithmonë. E patëm nga ish hoteli Galebi deri tek Otranti. Ky aktivitet duhet gjithsesi të vazhdoj gjithmonë, pra dy herë në vit, në stinën e pranverës dhe në stinën e vjeshtës, pra si e bëjmë tani. A mnogo je bilo lijepo, išli smo kroz ovu džunglu u našu Ulcinsku, bilo je mnogo lijepo, bilo je mnogo trave i bilo je ono, puno kamenja i krša i onda je bilo malo nezgodno, malo su ljudi padali, onda je bila jedna tuča čakala, dva čakala su se poklala i onda je jedan momak malo izvuko deblji kraj i tako, bilo je sve u svemu lijepo, tu profesori sa nama, malo gunđaju i tako, sve u svemu bilo je mnogo lijepo. Pa dosta je značajan, pošto sva deca trebaju da malo da prošetaju, malo da izvide nove avanture i tako dalje. Teren je bio malo ono malo opasan, ali në kalendarin shkollor gjithmonë janë të parapara ditët e aktiviteteve të ngjashme.